kthehemi në studio të ndërruar shikues të radhë në rubrikën Opinion. Me në studio është bashkuar zoti Mateo Spau, dekani i ekonomisë në Universitetin Luarasi. Zoti Spau, përshëndetje, mirëseerdhët. Faleminderit, mirë se u gjeta. Ka nisur tashmë regjistrimi i studentëve në universitet. Çfarë është ky proces, zoti Spau, si zhvillohet, ka pasur ndryshime të rregullave dhe çdo të thot për studentët? Po, si që dini mirë, në fakt, shtatori është muaj i regjistrimit për universitete, për gjithë ish maturantët, dhe në fakt, duhet themi të vërtetën, rreth 22.000 studentë kanë bërë provimet e maturës, 7.000 më pak se viti i kaluar. 7.000 më pak janë? Po, 7.000 më pak këtë vit, dhe nga këta, jo të gjithë natyrisht kanë kaluar maturën, kanë qenë më shumë se 5.000 ata që kanë patur probleme me maturën, pra do të bëjnë provimin e dytë të maturës, natyrisht në shtator. Dhe bilest pak ditë në mungojnë nga ribërje provimit të maturës, po për ata që kanë kaluar maturën, naturisht dhe zgjidhja është ku të shkojmë në universitet. Nga viti kaluar ka disa diferenca, sepse Ministria e Arsimit ka vendosur një prag të ri për të futur në universitet, që është nota 6.5, gjithë do të thotë se jo pak universitet nuk kanë më mundësi të futen në një bachelor ose dhe më pas në një master, por në rastin më të mirë do të mundet të futen në kurse 2 vjeçare profesionale që mundet të organizojnë disa universitete, po gjithsesi nuk i bën ata profesionist me diplomë, por le të themi janë kurse profesionale. Ndërko, një tjetër element, naturisht, është fakti se edhe këtë vit do të ketë, ashtu si që vitin e kaluar, tre faza ku studentët mund të regjistrojnë. Të treja fazat kanë një afat fillestar dhe një afat përfundimtar të aplikimit. Në fazën e parë studentët kanë pasur mundësinë të aplikojnë gjatë muajit gusht dhe kanë dalë listat në dita universitetet, dhe ky afat përfundon ditën e hënë, faza e parë, dhe do të hapet një fazë dytë për studentët që kanë ngelur jashtë regjistrimit, sepse ndoshta nuk kanë gjetur fakultetin e tyre, nuk kanë pasur mundësi, nuk kanë patur mesataren, e kështu me radhë. Dhe kjo fazë dytë natyrisht do t'i japë shansin edhe për ata studentët që nuk ishin marrë dot maturën, që në qershor, dhe natyrisht kanë mesataren mbi 6.5, dhe natyrisht do të kemi një fazë të tretë që do t'jetë në muajin tetor. Kemi parasysh një gjë që sa më shumë kalojnë ditët dhe orët, aq më shumë zvogëlohet numri ose kuota të universiteteve, vendet e lira, sepse një universitet nuk mund të regjistrojë sa studentë të dojë, por ka kuota të përcaktuara të regjistrimeve, që natyrisht janë të graduara mbi hapësira që universiteti ka dhe numri i pedagogëve që universiteti ka. Natyrisht, procesi është i komplikuar, por për ta bërë të shkurtër, këto janë elementet më të rëndësishme. Më lejoni të them një gjë tjetër. Shpesher kemi takuar shumë maturantë, por zgjedhja e universitetit është pak më vendimtare se zgjedhja e shkollës mesme ose të 9-vjeçares. Sepse kur ti zgjedh universitetin, nuk zgjedh çfarë do bësh 3 ose 5 vite të ardhshme, por unë them gjithmonë çfarë do bësh 55 vite të ardhshme. Kjo sepse në raport me punën, universiteti është ai që të përgatit dhe të fut në botën e punës. Kështu që ke 5 vite universitet 3 plus 2, dhe ke pastaj 50 vite karrierë. Por është që në moshën 18 vjeçare që ti vendosë çfarë do bësh me pjesën tjetër të jetës tënde. Pra, duhet marrë shumë seriozisht, dhe unë ju them gjithë studentëve, edhe ata që kanë bërë maturën, edhe ata që do bëjnë maturën këtë vit, studioni, rrisni mesatarin tuaj, dhe që të keni mundësi të shkojnë në universitet, dhe të keni mundësi që të zgjidhni një karrierë sa më të mirë për 55 vitet e ardhshme. Sepse nuk do të jenë më 35 vitet e punës, natyrisht me rritjen e moshës mesatare do rritet dhe mosha e punës, le të themi kështu. Nga krahu tjetër, duhet të ta kenë parasysh që ta mirë përdorin kohën që kanë në dispozicion një studentët, sepse është absolutisht i domosdoshme të thithin çfarë lloj informacioni që do të marrin në universitet, që ta shfrytëzojnë ata atë në karrierën e tyre në vimësi. Si ka qëndër tani interesimi i studentve për në Luarasi dhe cilat kanë qenë degët më të përqyra? Ne në fakt jemi mjaft të kënaqur, sepse nga viti në vit vim në rritje si universitet, pas pak ditë shpresim të marrim titullin universitet dhe jo më kolegj universitar, sepse kemi tre fakultete të rëndësishme. Fakulteti juridik është ai, le të themi, më i vjetri, po edhe më prestigjioz i Universitetit Luarasi, Fakulteti ekonomik e hapur në vitin 2013 dhe vitin e kaluar,
kemi hapur fakultetin e teknologjisë së informacionit dhe inovacionit. Të treja fakultetet po ecin mjaft mirë. Intereset janë shumë të mëdha, natyrisht ka një element që të treja këto fakultete kanë ardhmëri për karrierën e studentëve, sepse çdo lloj biznesi qoftë privat, i madh apo i vogël dhe ose institucion shtetëror, të gjithë kanë nevojë për një jurist, gjithë kanë nevojë për një financiar, ekonomist dhe gjithë kanë nevojë për një teknolog informacioni, pra për një IT. Dhe në këtë aspekt Universiteti Luarasi natyrisht ka dhënë mundësinë që studentët kenë ato gjitha instrumentat të domosdoshme që të kenë një të ardhme, nuk them të sigurt, por me shumë ngjasa të mirë. Dhe në këtë aspekt regjistrimet kanë filluar, numri ka qenë mjaft i lartë të interesuarve dhe të regjistruarve. Them se do të t'i kalojmë numrin e vitit të kaluar të studentëve dhe nga krau tjetër do doja që të natyrisht të kujtoja studentët që nuk është koha për të pritur, por duhet lëvizur, duhet parë gjithë universitetet. Dhe ndryshe nga vitet e kaluara, dy vitet e fundit ne kemi mundësi që të themi kush është universiteti më i mirë ose më pak i mirë. Po, si e kemi? Sepse gjithë universitetet thonë ne jemi më të mirë, apo jo? Dhe çështja është që kur nuk ka një metër vlerësimi, një metër vlerësimi ashtu mund të duken. Në fakt ka një akreditim ku qeveria shqiptare ka marrë mendimin e Q&A, quhet, është një agjenci britanike që ka xhiruar 35 shkolla të larta që ka Shqipëria. Në Shqipëri kemi 35 universitete publike dhe private dhe i kanë akredituar nga 1 deri në 6 vjet. Një vit akreditim është minimumi. Pra, universiteti ka shumë probleme, 6 vjetë është maksimumi. Vetëm 4 universitete nga 35 kanë marrë 6 vjetë akreditim, dhe Luarasi është një nga këto universitete. Pra, nuk e themi ne, sepse ju e dini si e zinjërat në Shqipëri, po të kesh dhe një mikë e kështu me radhë, e thonë britanikët, dhe si vjen kjo akreditim, ka 3 kushtet të mëdha për të arritur, një është mjedisi, pra kushtet e mësimdhënjes, laboratoret, dy janë kurrikulat, e thënë shqip-shqip, i bie çfarë janë programet, cilat janë programet mësimore, çfarë mësohet, a ka lidhje me çfarë bëhet në BE, me Shtetet e Bashkuara apo jo. Dhe tre është përgatitja e stafit akademik. Luarasi ka përmbushur këto 3 makro kritere dhe si pasoj ka marrë numri maksimal të viteve të akreditimit. Duke shtuar faktin se diploma e Luarasit njihet pikërisht sepse është e garantuar, le të themi, nga kompania angleze, akreditimin që ka ardhur në Shqipëri, njihet në gjithë BE-n dhe në Amerikën e Veriut, pra Kanada dhe Shtetet e Bashkuara, dhe kemi jo pak student, fatkeqësisht dhe mund që ikin dhe punojnë atje se do donim të kishim, por gjithsesi ata kanë gjetur veten e tyre. Kështu që ky është një lajm mjaft i mirë. Keni pasur besoj seanca këshilluese, siç ndodh gjithmonë me studentët, me maturantët. Sa e vështirë është për një maturant të mendojë që do zgjidhë një gjë që siç thatë është për 55 për 50 vite të ardhshme të jetës së tij, është pak tiranike si zgjedhje. Është një përgjegjësi e madhe. Është një përgjegjësi e madhe sepse jo të gjithë kanë komoditetin ose luksin për të qenë tërësisht të lirë në përgjegjësinë e tyre. Dua të them, kemi soditur, xhiruar dhe parë mbreth 17.000 maturantë këtë vit. I kemi takuar ata, shumë nga ata kanë dashur që të vinin në një shkollë të mirë, në një universitet ashtu siç duhet, siç është Luarasi. Jo të gjithë kanë pasur mundësitë ekonomike për ta bërë këtë gjë. Dhe natyrisht na vjen keq, pavarësisht se ne gjithë ata që kanë dëshirë duhet të aplikojnë sepse kemi më shumë se 10% të studentëve që marrin bursa sociale të pjesme ose totale, që vinë nga mesatari e lartë, por edhe nga kushte ekonomike të pafavorshme. Pra edhe ne kemi këtë dimensionin human, njerëzor dhe mbështetës. Natyrisht nuk duhet harrojmë edhe ato që janë bursat e karrierës ose për ata studentë që duan të jenë aktiv në jetën publike, me organizata jo fitimtarëse, me konferenca, me parti politike, pra duan të japin kontributin e tyre dhe janë në këtë sens talente të reja. Por natyrisht kemi parë në sytë shumë maturantëve dëshirën për të ardhur në Tiranë, sepse jo të gjithë kanë mundësinë dhe për të bërë një universitet të mirë që t'i japin mundësinë të hidhen me njërë në tregun e punës brenda dhe jashtë vendit. Jo të gjithë kanë pasur këtë mundësi, por ata që kanë pasur këtë mundësi kanë shfrytzuar dhe jemi krenarë për këtë gjë. Dhe edhe nga vitet e kaluara ne bëjmë vazhdimisht nga viti në vit anketim
Nëse në fund të çdo viti studentët kanë gjetur atë që kërkonin në fillim nga universiteti dhe jemi shumë të lumtur që midis 95 dhe 96% studentëve janë më së pozitiv në këtë sens. Një tjetër shifër që na bën krenar, sidomos mua si dekan i Fakultetit Ekonomik, është se rreth 73% të studentëve në administrim biznes janë në punë gjatë fakultetit, gjatë bachelorit. Pra gjatë trevjeçarit, jo më në master ku shifra rritet më shumë. Kurse për sa i përket financës, ata punësojnë në pjesë më të madhe gjatë masterit, sepse natyrisht është janë punë që kërkojnë një le të themi kështu një përgatitje më të lartë dhe natyrisht kërkojnë më shumë angazhim. Por kjo gjë është e mundur sepse ne ruajmë një lloj dimensioni. Pra ne nuk kemi një universitet masiv dhe duam që studentët që vinë tek ne t'i përgatisim në mënyrën e duhur dhe t'i adresojmë tek bizneset në mënyrën e duhur me një nivel të lartë të punësimit, sepse në fund fundit universiteti bëhet jo vetëm për të marrë një kulturë, por sidomos për të gjetur një vend pune të pëlqyeshëm dhe të mirë për sa i përket të ardhurave. Këto tre profesione, jurist, ekonomist dhe IT, kanë me shifrat shqiptare, jo më me shifrat e UE, pra po të ndjekim istatin, kanë paga mesatarisht 30% më të larta se mesatarja e rrogave në Shqipëri. Pra, është në këtë sens ky drejtim zgjedhje duro. Për sa i përket Fakultetit të Ekonomisë, çfarë ofron këtë vit? Atëherë, ne kemi për sa i përket maturantëve dy degë mjaft të rëndësishme. Një është administrimi i biznesit për maturantët që duan të kenë një horizont mjaft të hapur për sa i përket përgatitjes ekonomike, dhe kemi Finance Bankën për ata që janë më të adresuar drejt institucioneve financiare, siç janë bankat, kompanitë e sigurimeve. Pra, kur flasim kompanitë e sigurimeve, sqarojmë një gjë, nuk po flasim për ata që shesin policat e sigurimit pranë rrugës, por po flasim për ata që ndërtojnë kontratat dhe i bëjnë llogaritë. Po flasim natyrisht për fondet e investimeve, ku edhe në Shqipëri ka gjithmonë e më shumë fondet të tila, sepse njerëzit nuk lënë më para thjesht në depozit, që japin pak lek, por fillojnë dhe investojnë në aksione dhe në share, aksione dhe në bono thesari. Pra edhe ato duhen menaxhuar. Dhe natyrisht, në këto tre vite ko do të kenë mundësin që jo vetëm të marrin bazat, por të bëjnë edhe një praktik pune. Ne kemi një avantaj që në bachelor, sepse duke qenë pjesë 18 ndërmarjeve të grupit të Sembelliu, kemi mundësin që të adresojmë studentët tanë qofë në këto ndërmarje, qofë në institucionet shtetërore dhe të tjera private. Pra, studentët tanë kanë mundësin të kuptojnë se çfarë kërkon biznesi që gjatë tre vjeçarit. Qënë bachelor, përse për këtë ekonomiku. Dhe, si shumë universitetet e tjera, ne kemi lidhje ndërkombëtare, Erasmus Plus të paguara nga BE-ja, ku studenti përse paku një semester, përse paku 6 muaj, ka mundësi që të votoj dhe të qëndroj dhe të bëj provimet në një nga universitetet e BE-s dhe të cilin ne kemi lidhje. Ne kemi lidhje me vënde si Italia, Austria, Polonia dhe vëndet e tjera të BE-s, natyrisht të shumëta, ku ata kanë mundësin edhe të zgjerojnë horizontet e tyre dhe të shikojnë pse jo të bëjmë krahasimin e përgatitjes e tyre me përgatitjen e studentve të tjerë në vëndet e tjera. Dhe natyrisht, kosto për tyre në këtë sens është zero, sepse paguat gjitha nga BE-ja dhe ne jemi përfitues të këti projekti. Kjo përsa i përket bachelorit, sepse më tej ne kemi 4 mastera profesional, një vjeçar, pra mastera të përqëndruar, një në kontabilitet dhe e dim se sa nevoj ka tregu shqiptar dhe se sa duen ekspertët kontabër dhe kontabilistët e miratuar, çdo biznes duhet të ketë një. Po flasim për financën dhe menaxhimin e riskut, po flasim për marketingun dhe reklamën dhe jo më kot jemi në një media këtu, pra edhe mediat kanë nevojë për ekspertët e tyre, dhe natyrisht për menaxhimin e kompanive të sigurimeve, sepse në Shqipëri, ndonëse nuk janë shumë të zhvilluara, po zgjerohen mjaft kompanitë të sigurimeve. Dhe mbyllim me 2 mastera shkencor, banka dhe tregje financiare dhe menaxhim ekzekutiv, sidomos për ata që menaxhojnë bizneset e mëdha. Objektivi i jashtëm për Universitetin Luarasi dhe për Fakultetin Ekonomik është të ketë një master të nivelit të tretë, të konvertueshëm me doktoratur, me vitin e partë të doktoraturës. Sepse, natyrisht, nëse shpeti do t'jemi universitet dhe universitetet kanë të drejtë që të hapin doktoratura, natyrisht dhe ato të akredituara dhe të njohitura. Pra, gjën e parë që studenti ka të Luarasi është siguria ligjore e titullit të studimit, pra të diplomës. Elementi i dytë është cilësia e dhënë nga numri i viteve të akreditimit, dhe natyrisht elementi i tretë është kapja studentit drejt dhe
përçimi i tij drejt botës punës. Dhe kjo nuk është gjë e vogël, sidomos sepse e dimë një vend si Shqipëria, kjo gjë nuk është e lehtë. Pra, ne jemi me atë institucionin tonë që nuk është shumë i madh, por është rezistent prej më shumë se 15 vitesh. Jemi të suksesshëm dhe nuk kërkojmë shumë kuota, por ato kuota që ne marrim me student, kërkojmë ti le të themi të nderojmë punën tonë deri në fund. Tani universitetet janë edhe në këtë presionin që për ato 3 vitet e para duhet të kenë pra dhe anën teorike, formimin profesional, teorik, bazën, po duhet përshtaten ta mësojnë studentin më njëherë edhe se çfarë kërkon vendi punës, sepse përpara kanë qenë, do të thonë mbaroi studimet, shkoi diku dhe ishte çfarë është kjo tani nga librit. Vetëm elemente teorike, por konkretisht nuk dihet të fusë duart në sistem. Ky tani është përveç dilemave që ka kjo, secila an duhet të jetë më e fortë, po çfarë vjen? Çfarë hyn në universitet? Ata që mbarojnë gimnazin janë gati për këtë proces apo ka ndonjë? Duhet të jem pak kritik në këtë gjë, sepse na ka ndodhur që shpeshherë mesatarja dhe nota e hyrjes nuk përfaqëson gjithmonë aftësinë e studentit. Pra, mundet të kemi student që vinë me notën 10 dhe nuk e meriton atë, mundet të kemi studentë që vinë me notën 7 dhe tregojnë aftësi shumë më të larta, për dy arsye. Një, sepse jo gjithmonë në shkollat e mesme nota përfaqëson aftësinë e studentit, dy, sepse studentët shpeshherë janë të adresuar. Pra, një student mund të jetë shumë i mirë në matematikë dhe jo i mirë në letërsi. Dhe menjëherë në fakultetin ekonomik shpërthen dhe ka rezultate pozitive, ndërkohë që në shkollën e mesme mesatarja ishte përbërë edhe ato nga ato që ishin lëndë shoqërore. E njëjta gjë vlen për sa i përket degëve të tjera. Natyrisht, edhe ata që nuk janë shumë mirë në matematikë mundet vinë te fakulteti ekonomik, sepse ka një gjë. Dhe dua ta them sepse më ka ndodhur edhe mua. Pas shifrës kur ti vendos lek ose euro bësh më interesuar mbi ato llogari, sepse kupton rëndësinë. Dhe fakulteti ekonomik ti jep këtë mundësi sepse ato le të themi ekuacione që bëheshin në shkollë të mesme, marrin domethënie shumë më të lartë dhe shumë më të madhe, e rrisin vëmendjen e studentit dhe natyrisht japin domethënie shifrave. Pra nuk është një gjë dytësore dhe një gjë e vogël. Pra ata që e kanë parë pak matematikën, le të themi kështu me dyshim në shkollën e mesme, do ta rivlerësojnë në fakultetin ekonomik. Faleminderit. Ishte një kënaqësi dhe më lejoni të falenderoj News 24 dhe personalisht juve sepse na keni dhënë mundësinë që të shprehim shumë mendime për sa i përket dyshimeve që ende studentët kanë. Dhe besoj se shpresoj t'i kemi sqaruar. Faleminderit. Faleminderit dhe një vit të mbar akademik. Faleminderit. Mirë, të nderuar.